Sot do të ju flasim për 10 misteret më të mëdha të botës që ende nuk kanë zgjidhur nga shkenca. E nisim me të parin. Zogjtë e Moa. Zogjtë e Moa ishin zogjtë jo fluturues që jetonin në Zelandën e Re. I fundit u zhduk rreth vitit 1500. Gjatë një ekspeditën në shekullin e 20, shkencëtarët gjetën një thua gjigant që ishte ruajtur aq mirë për shekull me radhë. Templi Sacsayhuaman, Peru. Ndërtimi i saj përsosur pa përdorur asnjë mjet modern. Korrall kund mes tulleve mund të fusësh copa letre. Tullet e afruara mirë me sipërfaqe të lëmuar e me qoshe të rrumbullakta është misteri i vërtetë se si është ndërtuar kjo. Porta e Diellit, Bolivi. Porta e Diellit gjendet në Tiancu, një qytet misterios në Bolivi, dhe mendohet të jetë ndërtuar gjatë mijë vjeçare të parë pas Krishtit. Arkeologët supozojnë se atje kishte jetuar një perandori e lashtë. Askush nuk ka ide se çfarë shkruhet në të, por mendohet të jenë shkrime astrologjike ose astronomike. Shpella Longoyu, Kin. Këto shpella janë të ndërtuara vetëm nga guri, punë që do të kishin kërkuar pjesëmarrjen e mira njerëzve. Askush nuk ka të dhënë për ndërtimin e kësaj shpelle. Obeliksi Papërfunduar, Egjipt. Ky monument mendohet që filloi të gdhendej në sipërfaqen e një shkëmbi, pastaj si duket u rrëzua dhe asnjëherë nuk u punua në të. Por masat e tij janë thjesht tronditëse. Qytetin në New York, në Japoni. Ky kompleks u zbulua shumë rastësisht nga një zhytës. Një sqarimi dhe nga shkencëtarët thotë që ky kompleks daton para ngritjes së piramideve dhe aso kohë njerëzit jetonin në përshpella, të cilat i kishin gdhendur dhe pastaj u mbushën me ujë. Varrezat e Pakistanit. Sekreti i rënjes e këtij qyteti ka vënë në dyshe ekspertët dhe astrologët. Askush nuk e di se çfarë ka ndodhur dhe si ka ndodhur, madje as zgërmimet e shumta nuk kanë dhënë rezultate. Sipërfaqja më e madhe në Kanada. Kjo sipërfaqe arkeologjike ishte krijuar nga vikingët 1000 vite më parë. Fakti që ekziston ende çon në përfundim se detarët skandinav kanë arritur në Amerikë shumë para lindjes së Kristofor Kolumbit. Tunelet Stone Age. Zbulimi një rrete të gjatë tunelesh që përshkojnë nga Skocia në Turqi i japin botës një mister tjetër. Qëllimet e tuneleve ende mbesin mister. Supozohet që janë hapur për siguri dhe mbrojtje nga armiku apo për të mbrojtur nga moti i lig dhe për të lëvizur më me siguri. Sfera gjigande nga guri në Costa Rica. Këto formacione e guri janë misterioze, jo vetëm për nga forma e tyre për kryer, por edhe nga prejardha dhe qëllimi i tyre. Ato u zbuluan në vitin 1930. Legjendat mitike thoshin se në to fshihet ari, por doli të ishte një gënjeshtër. Mos harroni të klikoni butonin subscribe dhe të merrni njoftimet për të gjitha videot që postohen në kanalin tonë.